Që po këqyrë, a s'po m'nje a? E di vallojnë që s'po m'nje se nuk më ki pa mo ti. Përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhe tek një video e re për gaming. Para se me ja nis lujës, po du mi ju thonë që ju kërkoj ndjes që s'kom mujt me bo këto ditë video, ndoshta që një 2 javë, po kom pas mi kry do punë të mija. Amo jem rikthy ma e fort se kur. Kjo është loja. Ta zgjedhim njëherë mapën Greenhouse, po e votojnë krejt atëherë edhe one. Pas ka një edhe do fansat mi për me lujt me mu. Loja është si hide and seek. Ku mu mshef, për shembull, që qëto, te qka kutia po du mu mshef, ama une ku me ngjyros vete me qatë ngjyrë të kutis. Për mos me më pa tjertë, ama nëse më gjejnë tjertë, jo në qashtë peqë, atëra është të gjo. Okej, po presim tash me hi në loj. Hider, okej, Hider jo kokna bo. Edhe bashkë më pëlqen, oh, që shko kem si newborn baby. Okej, ku ka mu mshef? Oh my God. Nëse pas kem ko, 40, 40 sekunda. Qaj djali ku po më shifet atje? Nëse s'po dja o djali atë që i ka mo. Oh my God. Për ta provojna që tu a munde. Jo, që shukun. Pick color. Ha, jo. Pick color edhe me ja bo vetës. Ah, yeah. Prit. Ah, me ngjyro zetë që shto po dovka. Oh my God. A shina qëto? Nuk po dia, a shina qëto? Pas kem edhe me. Oh, amo qëto besoj që shina, bro. Qëto nuk jom. Oh, më ka no. Oh, që qëto mu i mu mshe, vish pak. Paint. Vish pak ta bëj si që kjo. Oh my God, qëto besoj që. Vish ta ndroj pozitën, shqipe. Sit. Oh, që qëto nuk besoj që kom mu vrejt. Prit, ku jon këta? Për ta hekim shqipe qëto, mos na pengon. Oh, besoj se qëto jo mira, nuk o që ka me mvrejt naj kush, nuk besoj. Nuk besoj se qëto ka me mvrejt naj kush, prit. Që shtut me nejt? Jo, ma mirë kesh. Oh my God, mos livriti! Oh my God, mos livrit! Oh my God, që shumë shif, nuk jo normal. Besoj, shqipet e mia, që kanë me mgjetë shumë zor. Nuk besoj që kanë me mgjetë shumë lehtë. Ka jon tjertë, nuk po ujmi po tjertë. Ah, qëre kjo ku po vjen të unë? No. Një vajzë deki. Okej, nëse mbjetoj edhe 12 sekonda më duket. Ose 9, 8, besoj që pështoja, a qka s'po di. Wow. Oh my God, s'po mundën me më gjetë. A te si të kaloj qanej na i shqipe, apo tut na me ecë? A të rrezikoj? Oh, Artone, o Artone. Oh, qysh po po zemra? Më ja po, fit you. A mos po ja bëj një herë? No. Që kjo tjetra? Oh my God. Për t'ja bëj? Ja bona më duket. Oh, ky djali, ishallah se më gjetë. Oh my God. Prit, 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 prit. No, më ka po më duket. Qka bu mëre? Ka jeta i djali glitch? Oh. Prit, prit, a muj me ndru vendin? Oh my God. Ah, më ka pa je moj zonji! No, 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 no. Oh my God. Oh, ka pa ja vajzo për pak, shqipe. Oh, po vinë të one. Oh my God. Okej, nuk po di ko jam, po më duket veç unë pas na jetë, nuk po mundem veç mu me më gjetë. O, Zot. Këshyre, këshyre, këshyre që shpo, best hider. What? E unë nuk fitova town, pe prekin. E pse best hider, unë jom kon. Pse ka dal ajo qika, a kush ka dal, si di. Oh my God, sa lojë e mirë. Është një lojë shumë e famshme për ju që se dini. Edhe plot veta janë të e lujt. Edhe thash, pse jo, mos me lujt. Tre spina më kanë qëllu, shqipet e mia. Hajde tash, mos po na qëllon diçka e mirë. U, qajo arma me na qëllu filma. Shumë koka e bukur. E kuqe. U, që shkom jetë. Prit, që më ka qëllu? Extra one spin. Hajde se i bëj spinat ma vonë. Okej. Opet hider one. Okej, oh my God. Qka mu bo, s'po di. Po du mu bo, shqipe, dika që s'kan me më kur. Kur s'kan me më. U, edhe 30 sekonda. Si uji? Jo, se qëtu bash qëtu këshyrin. Pe ta bëj. Opet, si, ose qështu të më bo, ha? Pet? Paint, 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 ku o paint? Si që kjo? Veç pak. U, ose si që kjo? Prit? Veç pak? No! Hajde! O, besoj se. Shuj, shuj. Shuj se më duket, ha? Që tu besoj që. O, s'po di. O, s'po më më këthy diqysh si kështut. Ah, no! Kom gec! Oh my God! Ha? Ajo mirë që shtot? Se dia, a ka me më gjetë shqipe qëre? Ah! Kështu të mirë jom shef, amo opet besoj që kanë me më gjetë. S'po di, tash ta këshyrim. Oh my God, qëre njona që të u më shef më duket. Që tu ke, amo iki, pas ka ik. Amo kanë më konë shumë zor për me më gjetë mu. T'ja bojna, fiu fiu. Ta pina ashtu pak kafe, ice coffee. Ju bona zhurmë. Po më me bo spectate. Ta këshyri, a ona i kush? A, veç që kjo vajza, Dorina, ko ka vrasëse. Edhe që kjo është të na gjetë neve. Oh my God, që po vjen të une. Prit, prit, të ecim pak, shqipet e mia. Prit, prit. Se më duket është ngat. A të rrit qëto? Veç pak, veç pak. Se unë e muj me hec edhe me shku me gjetë se ku është. Prit, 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 prit. Oh my God. Oh, qërë sa nga të kum pas. Oh, sa nga të kum pas, u shqipe. Veç pak, veç pak. Veç pak, veç pak. Oh, so po më ajo vajza. Për për shkojna. Witu, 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 witu. Hajde mërë knenaj. Oh, kom jetë. Oh my God. Ah! A më ka pa? Jo. S'po di me bo paint, me bo vetën si që kjo. No, no. Oh my God. E ko bo si bare. Ah. Ah, më ka pa! Jo, s'më ka pa, what? Qysh jam të pështu? Qëre? Qëre qysh jam të njek? Dhe s'më ka pa. Oh my God. Best hider! What? Po ku të më shef kë? Në tavana? Prison. Që të përshkojnë në burg më më shef. Oh my God. Dhe se t'ja nis loja, të këqyri une se i kom një 2-3 spina ashtu. Ta këqyri se qka po më qëllon. S'po më qëllon që ajo arma, bre. Që ajo arma me më qëllu i shkon film. Okej, 100 euro. Hajde, hajde. S'po më bjen, bre, mu bo unë e vrasëse. Me po, a muj mi gjetë. Okej. A din qka, shqipe? Masi unë s'po bon asë njerë vrasëse, atëhere pishkoj dikujna dyshysh kështut, veç pak. S'po di si kush më bo, bre. E kuqet bona. Oh my God, look at me. Qëre bre sa. Unë jam best hider. Për tash ta bëj një pose. Star. Oh my God. Me ne qëtu. A thum vrejnë qështu të po. Po shihet. E Robloxit kjo. Atëre, sit, edhe kështu pushijet. Trina qështu, a? Ose qështu të porina njere? Ta provojna me po, apo shije, se kështu ashtu po du me dek, për më bu, se nëse deki, beso që bona vrasëse, okej? Hajde t'i fishkllojna. Kush është këto vrasëse, vish ta shë? Koka e që djali. Piero. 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 Wala mala pala. Piero. Por qué? Mi amor. Para taritiro. Oh! Qysh më ka dal. Okej, s'po du me bo veten revive, se po du. A nuk i loja? A nuk i loja? What is this? Unë e dishta në loj me hi. Si Counter Strike po duket. Ah, që? Një me loj kokna. Hajde ta shkojna. A s'qenë që ta? Jo, s'ko kanë. Që to u mshef njoni. Që to 100% njoni u mshef. Oh. Ka, ej, shumë zor ka mi gjithë. Ah, këshyre, pas ka dhe kësi fals qka jonë. A pe vreni që na me bu me u mshef, për shembull qështut? Oh, e gjeta, Dorela, e myta qatë vojzën. E gjeta një. Qyre që shi pas ka bu, sa mirë. Që na edhe me bu me u mshef, me qëto avatara, ke du të mi gjujtë ren. Me këqyr. Që tu dikush. Oh my God, që tu dikush. Që tu dikush. O ka fishkllon. Që tu dikush po na lun. Kush o tu na luj që tu? Veç pak se unë e di mi vrejt. Jo, që tu s'ka. Që tu nuk ka. Që tu s'ka. Ku është bre? Oh my God. Që tu është dika dhe si na të mujt me gjet. Gjash veta, bro. Okej, knej ko ka dika. Pe vi shkojnë ata këqyrim. Jo, knenaj. Oh my God! Ku je? E gjeta! E gjeta! Duki! Haha, e mita Dukin. E mita një djalosh. Që tu, a është dikush që tu? Ah, me mujt me myt që to best hider. Qaj djali që dy herë të dal best hider. Veç pak. Ku është bra thu? Oh my God. Që kjo po doku si back rooms. A më beson një shqipe që me taulantin e ku më këshyri filmin Back Rooms, një horror, qka është. Edhe 2 sekonda, dhe më thonë nuk kena kohë. Best Hider! Jasili! Jasalil! Skibidi! Jasalil Skibidi! Iman! Çfarë emri? Okej. Shkojna tash te kjo, Spini. Ta këshyrim. A, kur gjë s'po më qëllon. Bele që ajo arma, po kum shqipe më qëllu se pse ju. S'pas na mos pina. 30 euro, rrofshit. Okej, tash po du më bu unë e hider. Jena në vendin e. Ku jena? Hood, diçka, hoodie. Si spital mërë po do këtë ma shumë kë vend. Ka mu mshef, për shqipe, po du dika mu mshef. A din dika që nuk, që po du me dal best hider. Une, Lela, Rosa, Rosela, tre emra i kom. Po du me dal best hider. S'po di ka mu mshef. Veç pak. Oh my God. Qëtu? Pit. Pit, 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 pit. Ta ma shpejt që të ngjyrë, mere shpejt! Shtreju, shtreju, shtreju! Okej. O, a bre! O, zot i madh. O, keqi, o, lup. A, myti! Myti! No! No! Kjo vajza myti! No! Help me, please! No! No, no! A bona revive, shqipe? Po bona revive? Po bona revive edhe veç po du më mshef opet dika. A më du na shpejt më mshef. Veç pak. Bona shpejt. Si që kjo pro po bona? Oh my God, shpejt! Okej. Cilën? Ah, më ka ba! Ah, opet kjo vajza! No, opet kjo vajza po të. No! Pse veç mu? E pse veç mu? Oh my God, pse veç mu? S'po kuptoj. Oh! Opet po bona revive. Hec se po bona edhe njëre. S'po du me bo me hile tu. Ma bre. Ma, sojn, oj të nis. Ah, okej. Veç pak shqipe se këta s'ko kanë mirë në kry. Këta vllaqko ju pas ka ra dillin kry, nuk keni faj se moti nxehtë është. 40 gradë është të ku jo mëne. Aj gare. Do shta një 27, 28, 30, 35. Malvina! Oj, Malvina! Prit, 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 ti fëshkllaj! Ah! Prit, prit, prit. S'ka vujt me më gjetë ajo vajza, ma shumë po bona u shqipe me ngjyrë që sejna. Me ngjyrë, veç pak, me ngjyrë tokes po bona ma shumë, okej? Se, veç trena, kral. Oh my God. E, sa tërë që tu. Oh my God, sa tërë që tu. Kur sheh mëre këtu? Kur kush më nuk të sheh këtu? Oh my God. Shumë tërë. Pet, ti fishklloj? Oh my God, që sa nga të kam edhe nuk po din ku jam. Oh, dy erdhen. Pet, ti fishklloj e pet? Oh, me 100 euro po me marrë qëto, ose me pop it. Ta marrë me. Oh, e hëngrëm. Oh, ha? Piu, ha, s'po bëj si rosak. Amo, opet ma mirë me fishkllu, po më doket. Po du dika Madrid, greenhouse, po shkoj. Opet best hider. Best seeker ko ka konë Malvina, 4 killa, ej. 4 veta i pas ka myt. O shqipe, pse mëre unë s'po dal best hider? O fansat e mi. Unë po du me dal best hider. Hello, hello. Apo më dëgjoni? Unë po du me dal best hider. Pse ju me dal best hider? Unë po du. Okej. Ta nalim zonin shqipe se. Oh my God, çka u bo mëre? Ku jo mërë kështu? O, më ka shti dikush ka pas! Ah, killer! Killer! Kokna killer! Ko me i myt njerëz tjerë! Nice! Okej, jam shumë e emocionume për me myt njerëz tjerë. Se jo me vetmja, jam një person i vetëm, se nuk janë këto dy tre veta. Më duket veç unë kom u kon killer. Edhe kur ta shoh dikon nuk du me myt me një herë, se unë veç vet po du. Ta këshyrim tash sa po mëj mi gjet. Ah, dhe një mërë koka, Leila, kush mërë kjo? Okej, ta nali zonën qëto shqipe edhe ta marim. Hajde, let's go. A jeni gati shqipe? Qëre? Që to është? Au, au, më qëto? Kuku. Prit, shumë tërë mërë qëto. Oh my God, sa tërë. Përse s'po du me një herë me myt. Oh my God, sa tërë shqipe. Ku po fishkllani mër jo? Ej, mos luni me mu, hajgo. Au. E gjeta një! Aj, nisa! E gjeta një. Okej. Që, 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 që? Ku po shkon ti, a? A? Ku po shkon ti, a? Ec ti këtu, ec. Shqipe, thash që nuk po du me myt një herë, amo, s'po muj pa myt edhe një e gjeta. Oh my God! Për që ata unë nuk po dal best hider, unë po dal best killer. Kokna killer ma e fort. Okej, që të po fishkllon dikush, që të është dikush, që të 100% më shef dikush. Veç pak, në për që të farë. Veç pak. Që, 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 që? Qëre? A e pot? A e pot, bre? Oh my God, 5 killa më do këti kum bo. A dhe qka do me thonë për që të loj? Ku fishklloj? Ku fishklloj që ja që ne im do kë? A që të? A, që, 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 që? Shqipe, s'kokna normal. A den mi e tregu diçka ta ulon ti më thot. Qfar syve bre i ki, ku e sheh një pik, ose një qërpik, një qërpik këti vogël, qka o? Më kon dika atje larg, unë e shoh qatë kime. Se di qfar sy kom kështu, sytë e shqiponja, shkam këni armër mu, shko gjeni. Hider! Qëto du të më kon tjetëri dika? Edhe sa ka njetë, ose u mshef që to në terë. Jo, s'po bëj ka këto me hi. Edhe sa ka njetë, s'po di, bre. S'po, nuk po fishkllon kërkush mu. Mos kanë hi që to terë, dika. Okej, jo këtë s'ka ka. Atëherë besoj që na pas ka jetë edhe një, s'mujte me e gjesh shqipe qatë fundit. A, qëre ku jënë kon. Qëri bërë edhe dy, na pas ka një qërë mërë ku ka kon kë? O, kilimuci i vogël. S'ka lidhje, best killer jom une. Best hider qaja vajza ku ka kon. Backrooms po du më shku. Oh my God, 5 killa, ej. Edhe loja du të me mdosht mu. Free spin më ka jep loja. Se ka thonë, Rosa, youtuberja ma e mirë shqiptar. Je killer për që të loj, je e para për killer. Për që ata ma ka jep spinin. Okej, 100 euro cash mi ka jep. O, ty të rrit roga. Mythic Sniper. Ah, dhe sniper po s'ka me marrë, ama. Ah, hajder kokna. Oh my God. Ka më mshef për shqipe dika. Dika shumë. Dika s'po di, bre. Oh, në skulla, në shkollë koke mo njerëz. Ka më mshef, bre, dika s'po di. Dika që nuk më gjejnë. Apo dhe shumë. Oh my God. Që më kjo, mo më që tu se kanë me gjetë. Oh shit. A munde mu bo si që kjo? Veç pak. Shqipe, ja. Ja, që të më gjejnë. Ja, mërë që të më gjejnë, aj gora. Ose në shole, vlo me hi. Oh no! No, ku me dik. Hajtë pe provojnë afatin. Pe provojnë afatin qëtu. Oh my God, shqipe pututna. Sa tin mrena ka me m'pa që une jam e vdekur, do me thonë. Ja, keq jom shef. Pe ta marrë ngjyrën e tokës ma mirë. Ma mirë ngjyrën e tokës, qëre? Oh my God. Oh my God. Qëra ajo ku? Që ku më shef ajo? Oh my God, të shqipe po ri e bardh, se ma shumë shkolla koka si e bardh. Pet? A, ja bona sherën që sajna. Kur thom 1, 2, 3, ik! Të rrezikoj shqipe dal? Oh my God! Oh. Piqung. A, mor vesh për mdoket. E mor vesh. Oj, oj, sa po livrit që kjo vajza, veç pak shqipe. Shqipe, shqipe, pas të më shajt në kush. Ah! U, qysh kom rrezikua. Fort kom rreziku. Tri qëtu? Me ne qëtu zbëse që më gjejna. Keq jam edhe qëtu. Më kanë gjetë! Po normal që më gjejë, se nuk kam rrinë. Me ne me thonë ajo një vend. Ta bëj, a me bo rebirth? A të bona killer, hajtë se po bona killer. Hajtë se po bona killer t'ju nimoj pak. Pret se tash unë e di ku jonë, doket. Ha, qysh ec, kë thojke. Po normal qysh ec, se qysh. Qëtu më duket u kon njuna? A ka, në, jo, pas ka dal, pas ka dal. Oh! Qe, shipe, që thuni ju, qka bojnë vajzat në banjo? Qëre, a jena na tre qika? A është edhe një qëto ju? Thuja jena katër qika, njona shkon e bon kakin aty, na trija të rrim qëtu, edhe kjo tjetra thot, o qika bre, a i kom flokt mirë, a mos e keni bre ato për mi hekuros? Ajo tjetra thot, o qika bre, a e keni një lip balm, se po du mi ly bust, e kom harru në shpi. Ajo tjetra thot, a ki parfem, a ki kështu. Edhe na vonohem. Për qëto vonohem na në banjo, ku shkojna me shku. Që ajo që ashtu be qikat e mia, a? Ku shkojmë me ajo tjetra? E ka ka barki ato. Okej. Ti shkojna të gjejna. Oh my God. Ku? Ha, s'kena mujt mi gjetë. Oh! Një, dy, tre, katër vetat nuk kena mujt mi gjetë. Ej. Oh. Okej. Best Hider Leila. Une! Best Hider une. House. Hotel. Hotel. Hotel si jena kon hiq. Hotel nuk jena kon hiq shqipet e mia. Ta këshyrim tash se qysh ko kanë hotel. Kokna do lujt këtë me veç me fansat e mi shqipet e mia. Asnjë i jashtit s'është. Edhe pse jom server publik, amo kena jetë veç na. Edhe shumë mirë. Po luj me shqipet e mia. Hajde ta bojna shta free spin. Oh! Nalu mëre qëre qëfar na foke kom. Nuk u nal te altia. Oh, okej, far hoteli. Si qka më bo tash unë e prit. A bon, se unë e kom qep me bo pak explore hotelin. Po du pak explore me bo. Like, me hi qëtu mrena. A mujnë me hi? Ose, oh my gosh, shqipe, e gjeta vendin. E gjeta, veç ta bëj gati. Qështu, dëbona. Mshele këto. Edhe që qëtu. Që qëtu. Ha, ajo mirë, pet ta bëj sit. Që qëtu. O pet, shina, që shpo thu ti? O, gabim e ka qita ajo vajza në gjyren. U duft njasin, ah. Oh my God. Që muj me këshu qështu shqipe. Edhe ta bojna. Piu. Po mësha me ble mëre me 600 euro qëto. Boom. Po bëj ka që kjo. Nën Robux sa koka. Ata marrim ta provojna shqipe. Qëfar zoni po bëj ka. Oh, ho. Oh my God. Uhu. Kjo koka me 13 Robuxa. Hajde ti provojna qëto t'i këshyrim. A, që kjo koka cute. Që kjo koka cute. Kjo 40 Robuxa. Për juve shqipe pi blej ta provojna. Ha? Qa mërë kjo? Mini, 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 mini. Valla best hider, veç këshyre ku ju më shefa. Mi me hi nër krevet? Veç pak qëtrina. Oh! Heki komt! Heki komt! Ku është sit, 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 sit? Oh my God, oh my God! Për pak me më po. Ku jonë bre këta? Pet se po du me shku me gjithë ta shoh ku jonë. Oh! Ngat jonë. Ngat jonë o shqipe. Pet, pet. Oh my God, nuk po din ka jena. Oh my God. Nuk po din ka jena. Oh my God, s'po din ka jena. Qyre? A din bre sa të mira pja bëj zonat edhe nuk po din ka jam. Oh my God. Flora, që kja vajzë s'po din ka posilët që do t'i ka. Oh my God, shife. Hu, që kja koka e qartë? Oh my God, nuk po din ka jena. Pre? Hello, hello, I'm here. Hello. Ah, më kanë zonë. Ah, më kanë zonë. Ah, no, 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 no. Oh, pshtova. Pshtova. Ha ha! Hello! Hello! Hello, hello! It's me, Rose! Ha ha, s'keni mujt me m'gjet! Oh my God! Best hider, opet kom dolu në. Okej. School! A jena ko njerë school? House, house jena ko në shqipe. Qysh more s'më ke po? Oh my God. Amo, kallzoni drejt, a jom kon best hider? Valla për mendimin tem, unë jom kon. Presim tash sa t'ja nis loja. Ah, no, në school. Në school jena kon bre shqipe, pse në school më shku? Hider. Okej. Amo kena më bo hider? Tu hec, tu lëviz, apo kupton? Jo më mshef shumë, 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 shumë. Që pas ka këtu? Kur gjo hiq. Okej. S'po di çfarë ngjyrë më bo. Këtu në school ma shumë po shkon e bardha. Ngjyra bardh po shkon ma shumë. Ose, a të bona e hint, qështu të hint, edhe po shtrena në për tokë. Që kjo? Oh my God. Edhe po rri qëtu. Prit? Që qëtu po rri? Që qëtu? Me po, apo më sheh naj kush? Edhe qëtu, nëse nuk më sheh dikush, atëherë është diçka që ja për një meko kanë qorru. No, no, no. S'më kanë po, shqipe. Oh my God. A, që në që, a, që shpujik. O, shqipe që shpujik, a pot. Pe, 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 të fishkloj. Oh my God. Ai ka gjetë. Oh my God, shqipe i ka gjetë. Pe, pe, ta ndroj pak ngjyrën të bona si që kjo e kuqe. Veç pak. Edhe qona. Qona të bona. Qështu? Ah, më ka po. No. Okej, I die. S'po du mu rikthy, se po kom qef edhe më bo pak killer. Për mi gjetë tjerë, se shumë cute kur po më shefen. Veç pak. Që nej? Qëtu? Ku është të bu? Më të qëtu dika? Oh my God, ku është? Që, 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 që? Oh! Që ku është? Evita! Adopt me! Okej, qëtu ku ka konë, në shtrat. Që që tjetri, që tjetri? Që që dyjat? Oh my God! Tre! Katër veta i ku my tej! Best killer Rosa! Për ta ka mua qëtu? Ik bre? Oh my God! Për qka po shoh bre? Jo. Katër veta i ku my to bro! Wow! Është diçka fantazi, kjo derë s'po u qel ka? Që të më duket si dikush a glitchke. Ta shohim tash tu au dikush? Qëre, që, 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 që? Vrau. Aha, nuk jam normala. Unë e thash, i kom sytë si s'po di. Shumë sho. Tepër sho. Tepër sho. Për me e kom, pse po kesh, se e di që jeni tu kesh. Qëre, që dhe ti? Që ku e pas keni qprik? Hec, hec, hec ta ik, hec. Prit, prit. Edhe sa na ka një, tash s'po di. A, dhe 8 sekonda nuk kena ku me i gjetë. Ah. Ja, hupem, po m'duket. Best Hider, ta këshyrim tash kush është Best Hider. S'kena shans. Ku ka kon? Oh my. Qëre mërë ku ka kon? Mrena në school. Best Killer. Ah, sikur, sikur, sikur. Hood. Po shkojna pak me ngjyra, inshallah na qet. Po shkojna pak me ngjyra dhe po shohim se ku kena mu mshef. A e kem për hood, po. Qa, për me Shqipe ko kaloj shumë funny, a. Tepër, valla. Jo, ja, ja, nisi. Njena në mape në hood. Edhe që shpëshihet kokna hider që duna me ngjyros veten me një ngjyrë që nuk shina. Po kum që pak me bo explore vendin, a është veç që kjo? Oh, si uji mu bo shipe, s'munën kur me m'gjetë. Veç pak, qëre, edhe tash mu shtri. Oh my God! Prej që ja ka nis loja shqipet e mia, une që tu ju mshef ma film, ma baba. Hajde qëtu. Prej t'ja bëj qësej. Hajde. Hajde qëtu. Qëtu. Au, s'po di apo m'nin. S'po di apo m'nin kjo vajza për mi thonë hajde qëtu. Hey, a je të një? Hello, hello. Ah, s'po di apo nin. A mo shkojt pështoj. Nuk u të një. Hello! No! Më ka myt, më ka po. No! No! S'ka lidhje, nuk ka lidhje. Shqipe, ngëmni, ju më konë best hider, amo, une këfola, edhe kjo më tha vet, veç pak ta shoh. Më tha vet. Ha, fal, fal, po thot. A po she, më ka një të fol, se nuk më kish gjetë, pasha zotit se më kish gjetë. Amo nuk ka lidhje, atëherë shkojna këqyrim. Oh my God, okej. Oh, që një, që tje, poshtu ecë. Që, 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 që. Hello, ku je futur? Ah, Malvina Rose. A o dikush tu? Jo. Që, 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 që. Oh my God, që shpo të vinë këta, vetë po vishin. Vetë po dojnë me dek. Qëtu të e verdha, mundet më kona i kush? E poshtë të shkru, që, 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 që. Oh my God. Për i me shqipe jom shumë killera. Headshot jom ka i kapi. Qëtu së kërkush. Mësë më shef dikush qëtu? Jo, qëtu s'ku kam shef kërkush, këtu mrenda s'munde me hi. Ku jam shef ta tjertë? A muj me dit? Ku jam shef? O, që, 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 që? Që, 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 që? Oh my God! Vete, e myta. Qëtu? Nalt, sipër, mos ka shku nej kush? Mos më shif nej kush të? Jo. Oh my God, po moj kam i edhe mbi që ati. Ho! Që për që tu më i me pa, që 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 që? Oh, që shë ku myt, ha qa djalin. Për që tu po moj me pa. Që dhe një që tje? Qëre ku është? Që ku ke? No! Që tje ke? A, më shku në sekunda, shqipe, se deshta me shku me myt. Që dhe një që atje ke e posh? Më do këtë ke i fundit që aja? Mos gabofsha. Gjash veta i ka myt edhe best hajde ko ka konë që këtë djarë bosi. Si kosi. Si djarë bosi e pin shumë kosin. Backrooms. E fundit shqipe ka më konë që kjo backrooms ta këshyrim se sa veta kanë me më mu. Ose sa shpejt kanë me më gjetë. Free spin. Edhe pse pe bojna free spinin sen sot una qëllu vallojnë. Me gjithat, 940 euro i kena bo. Hajder kokna asi. Me këshu mi ble do poza të reja. Që kjo koka 300? 800 që kjo, bro. 600 për marim qëto, bro. Okay, let's go. Hide now, po thot. Ka mu hide për shqipet e mija. A e dini, bre? Vish pak. Ta shoh qëto poza që i bleva. Ku mu hide, bre, bur? Qëtu? E, ta kështu këtë pozën tjetër? Bona si që kjo? Oh, no. Oh my God. No! Kanë me më gjetë. Ja, ka me më gjetë. Smujta ka më mshef. Qysh më mshef? Kanë me më gjetë. Se ata mu kanë me më gjetë e une nuk po di qysh më mshef. E gjeta venin ku më mshef. Po bona e zez. Po bona krejt e zez. Oh my God, qëre kokomi! Për s'ka me më gjetë kur qëtu. Lidhe me qka dush, se që tu s'kan me mujt me më gjetë. Prit, a mos o ma mirë më shtëri, bre bur? Ose ullu me nej. Oh my God, shqipe. Aaaa, që të s'ka të më gjetë kur? Prit, veç pak, prit. Amo, si më ka e shok ka jonë? A, që këtë djali koka? Koka jump scare all, me bo. Veç pak. Mësu që kënë gatë meje, jo. Më me bo dhe troll. Pse bre nuk po? S'po kalon kërkush që ne naj. Se e kom që të fladit se ngat. Shqipe, o kam fryn klima, o kam i fryn flok krejt. Vish pak. Pse për kërkush? Oh! No! No! Help me! Oh my God. Oh my God, shqipe, jom mes dy killer. Mes dy vetave jam edhe po menoj. Oh my God. A e njët një zo, a mu dok? Bro, a e njët një zo? Sa horror mu dok, ej. What? Se vallojnë që shëkun po që to backrooms që të filmin është katastrofë, shumë është të frikshme. Shqipe! Shqipe që kjo vajza ku është? Look, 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 look. Oh my God. Para më ndo këtu me veten ka e thonë, oh zot, qëre ku ka konë, unë se kom pa. Okej, s'pas na dal. Nuk pas na dal e para, as best killer. Shqipe, e di që thash është e fundit që peluja mo edhe njerë peluj në town, pe përfundoj, edhe bëse që ko me dal e para. Hajde edhe një peluj për hatër fansave të mi që janë mrenda në loj, edhe për juve normal. Jo mbo hajder! Opet hajder! Huh! Prit, a muj mu ngjit qëtu? Oh, po më isha mu ngjit mbi pem. Oh, po më isha mu ngjit edhe qëtu. Atëre, Shqipe, a din qka? Po rri, qa s'po mëj me këcy bre? Okej, po rri që të përmbi, po lyna me, po lyna me qëtë ngjyrë, a, shumë e zez, no. Okej. Edhe pe bëj një pause, s'po di, shumë e hind bre, shumë e hind më burr. A mu muj mi pa krejt? Me ne që tu, shqipe, o shumë në ko fair, se muj mi pa krejt se ku jonë, qka po bojnë. Ka më mshef. A shkete, s'po di. A din qka? Po bona e gjelbërt. Veç pak. Qun kom. Qun kom! Oj, mësuse! Qumër në kom. Oh my God. Ulu moj. Fitiu. Ku këna bo si bari? Ta shko këna bo si bari. Buari. Buari. Muami. Prej veç pak. Ha, që shto po rri? Ta marrë qëtë pick color. Okej. Hello! Si balerin jam të nejte. Oh my God. S'po di ka me shku qëto. Hello! Për t'ju foli pak, shqipe. Hello! Hello! I am here! Up! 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 Atë po në dhonë si që kjo. Hello! Hello! Ah, më kalëton! Ah, na, më ka myt! Po bona opet për të fundit. Po bona opet hider. Veç pak. Po bona tash si ngjyra e barit. Barit! Veç pak. Si që kjo? A, më që kjo është shumë e qeltë. Oh my God, si jam të dit. Shumë e qeltë, po më doket. Po bona si druni, shqipe. Po bona si druni, shqipe. Ma mirë. Se më bo si druni, ata nuk të shojnë, apo kupton çka po thom. Prit, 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 prit. S'është kërkush? Hello! Oh my God, për që shkoj të qaj djali? Shqipe, a bona si këta? A bona si këta tri normal, veç pak, ju shukon me nejt normal, bre? Po qu, moj? Ha, okej. Oh my God. Oh my God, s'po di qëfar ngjyrë më bo. Po bona, pik. Po du si qajo më bo. Hana, hi. Don't kill me. Do not kill me. Pshtova. Oh, kum pshtu, okej, nice. Nice, amo, s'jum kon edhe e dopt. Për killera jum kon ma e fort, më bo killer. Edhe për më mshef jum kon nice, jum kon edhe për më mshef. Që që tha shqipe, është një lojë shumë e mirë, shumë cute, shumë funny, që mund është më knaq me lujt me shokë e shoqe. Atëherë unë qëto po do me përfundu këtë video. Nëse jo ka pëlqy, mos harroni me bo like, comment, subscribe, ju don rosa shumë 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 edhe bye bye!